I'll take Bobby Bobby, let's go! Mamma mia! Qa but si ka lut, mirësardhët me një super video! Unë jom Sigi dhe sot jemi të lut Free Fire! Sot këtune e kemi një super mega lux dosin e treja në Free Fire edhe dhe bojmi ket Taylor your ship, a du më thonë bubin dhe bojmi spin. Po jo armën e bubit, po do më thonë veshjet e bubit do I bojmë I spim dhe do më do më qëtë I marëm dhe më thonë senet e bubit. Shqip për krejt juve që jeni tri në kanalin të, mos harroni me bu subscribe kanalin të, me bu like, edhe shumë shpejt janë isim dhe më thonë gjdo dit aktiv në video, pasi që që thash më për momentin jo më halon në Itali. Po, me 18 në këthena në Maqedonia edhe do vazhdoj me video. Shtyqa, uroman e njerës edhe kreaturin. Atëra, let's go, pa më rgu, mos harroni me bu like, me bu subscribe dhe komentoni shumë eksplodime me komenta, dëshironi ma shumë video, apo jo. Kemi të kje pjesa këto dhe I ta shqipin dhe mëllë si që shdukët. Taylor, your Shqiba bundle dhe më thonë e kini dherë me 15 atorë, mujtëni me marë. Edhe këto janë paka shumë vishit, kështu që let's go, let ta shofën se sa diamante kemi me agjit, edhe sa si në nërë ti në kalkulatorin ti të dashur, që të penale muzikën. I kemi 17.594 diamante dhe le ta shofim se sa diamante dhe më thonë do I hargjohemi mas andej. Atër që shqim në dhe më thonë I kemi këtë Chaotic Puppy Bundle, është një division Megalux. I kemi Shiba Box, nuk I di për që është kja. Golden Rose Backpack, është një qanë shumë Megalux. Diamond Royal Witcher, pet ushimi futet. Dance, palide, pet skinny bubet. Edhe diçka tjetër. Këtë Puppy Bundle. Customize your puppy. Të dhe më thonë përmushën me bo customize. Ua, mega, mega lux. Nuk e di se qështë funksionon kja. Nështë ta do të më marrë ato sejnë atane me mujtë me blej këta. Po, që dini ju, si ju do blej këtë njërës. Krej do blej. Qa të bëjnë ju dhe më thonë me bo, like. Me eksplodu, butoni like. Se nëse nuk bëni like, atare cut, dhe më thonë. Që që unë po I bëj vidjet, që më uknosë që me këshyze qështë është ndjenja. Mi morë të sejnët mega mega lux. Atër, qa është sejnë I mi parë që duhet me ikë që nuk në vinë hiq është kjo. Peti bubit në vinë, ama nuk në vinë këtë ratë, që nuk s'ko ka me hikë, duhe hikë që të dhjetë. Ma mërë meja që të nuk bojnë hiq. Kështë duhe hikim që të. Edhe spini parë është tjerës me 5 diamante është 40% off. Nuk I di sësa diamante në ashkojnë të bënë që të. Spin history, që ke ka nësë, nuk ka zënë se sa diamante dhe në fund. Shëshë, let's go, spini I parë për sikin. Dhe mos ma kujto, 5 diamante, are ta shkovi ku po pje. Uuuu, skinny bubit, let's go. Ok, ta në alim pak zoni që mos njët shumë kjo. Na me diamante, let's go. Hajde. Oh, mos. Oh my god, nëra qanta, let's go! Nëra Golden Rose Backpack, holy shit njerës! Mamma mia, 39 diamante, let's go! Rocket I qka? Go! Aaaa, nëra këtë diamante, nëra këtë. 69 diamante, let's go! Nëra vynë, në më dhënë këtë sejnë të më morë, edhe... Ok, Shiba Box, nuk e di njerë që dhe më dhënë kjo, po, let's go. 200 diamante! Oh, nëra! Counting puppy bundle, let's go! Mamma mia, e fitova. Ta është mush me bo customize, oh my god bro. Qa është kjo free global winter? Ah, do më do nëse e blemi këta? Ok, a më kimi edhe qita, nuk e ti energetik, a më mora këta, a më nashkon qëmë diamante në shta. Ok, njëra prit, nështë ta këta nuk e marëm që më të haqojmë shumë diamante, se zvese që është diqka mega lux. Po, ta shufim, wow, njërë sa mega lux, farë, puma, pas ka të forta. Ok, a mujtë me blej, veç pak, qëta për blej ma? Ok. A, du t'mi blej t'it... Blej ma kejt blej o bor. Kejt blej!
Okej, okay, blejtëm. Edhe unlock collection global. Fitova global, nuk e di çfarë është, për çfarë është kjo global. Sfidia me bo diamante me naro kjo nuk na vin. Vëse që na vjen njerëz. Për çfarë ta bëton? Okej. Okay. Tash i kemi 16000. Domthon ta bëmi 16267 i kemi argjit 1300 diamante. Nuk është kjo asnjë. Kjo është mega mega lux. Të shofim se si duket që për qartët dhe ke pete. E kom skin... Ok, skinin e ri, kemi marrë që ke skin e ri. Mire e të shate. O, oh, po që të pa ketë pete në burë. Ok, e të ashtë të shofim veshët, se e kemi marrë veshët dhe më thonë, e kemi marrë senet, dhe jem kurios të ashtë me këqyë se si duket. Nuk po më pëlqen kjo, ja, po nej se na ju tregojmë do më thasë se që shdukët. Shqiba box, nuk po na vi kjo kjo heq. Uuuu, mega. Oh, ah, për kjo, a pas ta. Kjo tuk e kam, pëse nuk e kom qelë buru. Oh my god, oh my god. GG. Edhe kjo është veshja e e këti. Atë më që e di që është interesant njës, na i kemi tre krya bro, që to e kemi? Që e finë? Mamma mi, mega lux. Kemi cat, dhe më dhe cat, cat, edhe cat. Mega, mega lux, shumë veshë ekstreme. Për posë kësoj, që kemi tjetër? I kemi pumët. Kemi këta, edhe pa puqit buqi. Të të mira më që to ka kanë mega, mega lux, edhe këto shumë kanë mega lux. Qa dhe më thonë që e shif një bubin, e kemi bo customize. Oh my god bro, sa mega mega looks. Shumë tepër, tepër. Njarë, shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video me bubin, me veshjet komplet bubin. Dhe më thonë kjo është bubi, edhe këni na një bub, dy buba. Po ma mërmejet që do e marrë edhe altijen që e shif në dhe më thonë këtë këto. Vesh pak që ju të regoj. Nësi dëshironi ta marrë, atëherë komentoni në më poshtë. A dëshironi që ta marrë këtë. Dhe më thonë kjo është arma. Kjo është arma e bubit. Që dhe të regoj në videon e asëshëm. Kjo mega, mega lux. Nëma këto nështë të argjojnë pak ma shumë diamante. Po, e s'ka dojnë. Që që falendirë shumë tëmë për supportin për dashnin. Edhe besoj që e shimin ime dhe në videon e asëshëm. Komentoni po që a me marë armën e bubit apo jo. Në të nëmi, të nëmë peace.